Kush po ma kryn këtë punë sot? Duhet valla se një farë nxehti, një farë ase pse mi kry punë ti, tu kone delegant i kanë, Në ta kryn ai punë. Po pra, pse më lodh ti? Po pra. Mirëmëngjes, Me kam po bisedojmë? Po bisedoni me Armendin. Armend, kujna, Qysh kalut, apo shush? Mirë, mirë shumë. Jo, a keni kalu mirë, a keni pushua? Vallaj, Allah, mirë, asa tjetë të shku në hajku bill, po të kallzoj, asurra, është një sveshege. Hajko Bill? A e dini ku është hajku bill, Allah, Jo, veç e kom nisi amën, ka i bje? Ju, ko, Lokor, Makovs, e Prapashtit, e Dabishet. Çekull, e Ziko, e Kejt, Që je të lyp atje? Uf, qa jem të lyp, a, ma mirë, mos me dire. Hajde Armend, kush po ta kry një punë sot? Po, a, sot se dia më me kry veç, me marrë me minimum i montu të kamerat atje. Kanë dënë me thirë? Du me thirë një varë duhet se e kam i Agon. Agon, okej. Për kur me ardhë me të një mua Agoni? Po ai që kish mujt nesër i shkon perfekt. Kanë sa? Po alla pej me ngjesi duhet deri në mramje, dikur vonë. Po. Agonin e ki shok, a? Dost e kam. Bajge dost. Numri që kërkoni nuk ka qasje në rrjet. Kjo është Agoni, a? Allo, mirë me ngjesi. Hajde, mirë se erdhe. E, me diti kush jam une. Unë jam qaj Agoni, e umë thirri Armendin telefon, më kallzoj që ka fol me juve. Bravo, Agon. E pse su lajmërove kur thërëm na? O, jam konë gjë me kom pos telefonin kejtë këtaj me. Hajde. O, ani mirë, A bo. të kallzoj qa keme bo E, nesër? qa o bo mra, u shku na i gobila, ja qa ka bo. Rrugës. Ajnë hajko billu shku. Po, bre, më ka kallzu që jo të i montu do kamera. E qa ka thonë, me shku minimua, çka? Po, Po, dhe? valla, nesër. A, me shku minimua? Nesër, po, nesër në sabah më qu. Nesra kismet me to në bashkë në këmbë në hajko bill. Edhe me na thirë me kamerë, kur të nisën një rrugës. Heq më tani, si ti e ma atje kena më thirë me kamerë. Hajde. Hajde. Hajde, thërë në Viber Hajde, nesër kaloni mëngjes. mirë. Hajde, to nga kanë. Lëgjim. Hajde të. O më thirë Armendi, dha veç dashta më thirë me këshyrë qa ka dasht. Alo, Mirë më gjas me kom po bisedojmë. mirë mëngjesi, Nazmia Pejlistre. Hajde Nazmi. Me këqyr, me ma thirr djalin e vllaz, ma quj traktor të vogël të mjeshtri. Po, pra. Një pyet, a? Emri nipet E Zeq Pajaziti. Zeqër. Zeqën. Traktorin me qu te mjeshtri. Po, Hajde, faleminderit Nazmi, e pe thirrëm. Lana numrin e Zeqës. Alo, Alo, mirë më gjas e Zeq. mirë më nëgjës. Pa flejta apo shove? Po mirë, te? Mirë, mirë edhe une. Jam Gence, me mua Giza prej Radio Dukagjinit programit mëngjesit. Po? Thërëm me të vetë pak për axhën. Nazmin, qysh është Nazmia, qa po bëna? Vallaj, mirë, mirë. Qëre, Zeq, na e kena një rubrik, kush po ma kryn këtë punë sot? Po? Edhe na ka thirrë Nazmia, Tha, mëni me thirë nipin tem Zeqën. me ma kryn një punë. Po? A po din çfarë pune, apo ta merr menja? Vallaj, ne. Ka mërë, s'po di pasha zotën, mërë burë. Zeq, për kështu që mos me zgat fort, Nazmia tha m'ja qu traktorin të mjeshtri. Sot. Aj, kismet Allah. Nuk është punë shumë e vështirë, e di që e bërë me qef. Kismet Allah. Kismet. Zeq, na duhet edhe me faktu këtë punë, a vyn edhe fotografia kur të shkon ti me traktor te Mjeshtri. mjeshtri. Hajde, aj likoft. Kështu që në Viber na dërgon fotografin me traktor Ej. te mjeshtri. Në go mirë. A, Duhet me a qu fakturën 500 euro kushto që ky transport sot. ajo problemi, Ajo është problemi Nazmis. Nazmia nuk na tha që nuk pagun, ai veç tha le të ma kryen që të punë. A, u krye. të këshër nxjerrja edhe një drek aty fature e hojna bashkë. Që aty drekën të hojna krejt bashkë, o Zeq. Po ju duj më ardhje në katun një herë me na vizitu mas pari. Po vim, Po, Marrë na i. Vim, Me vim. marrë naj servis, me hongër naj fli, naj djath, naj. Po, cilën katon jeni jo? Dobrosh, komunë e Gjakovës. Vina kismet. Vina, çon aty fotografinë të një natë gjatë verës kur vjen edhe ë Axha. Nazmia, kur vjen... Nazmia, vina. Po, kismet. Vina, Ja, po për fli mos na ndra. fli e mesh mos na ndra. Ja, ja, dhe s'ka, na, na, veç me, me bio këtu punojnë, punojnë. Qa është? Po, pro, A pe kryn sot? A pe kryn punën me traktor sot? Kismet. Hajde, mos harro fotografinë. Hajde zes, puna e morë. Hajde, qa. Mirë mëngjes, me kom po bisedojmë. Mirë mëngjesi, jam Jetoni prej Suedie. Jeton, mirë se erdhe. Mirë se u gjetë. Atëherë, E, e kam një porosi për vllahun që maskat që e kemi një farë si lloj terapie ato në shtëpi edhe pja lëm bobët gjithë e, me dezinfektu. Edhe ja kish lënë apet sot. E kam një porosi që me shti ato me dezinfektu ku t'jen për pune edhe me bo si detyrë që gjithaj me bo mbrami. okej. Maskat që nga një farë lloj terapie që e merr kush? Baba. Po, pe, po, është ter terapie që e merr pe, pe i bletës. Ah. Okej, ato maskat me i dezinfektu vllau. Qysh e ka emrin Me vllau? dezinfektu Albert. E deri deri sot kush i ka dezinfektu ato? Po zakonisht i bën ai, po tash e, ja ka lënë bobës ka gjasi shpesh. Ah, u lazdru. Po, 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 po. U lazdru. Hajde lena numrin e Albertit edhe e thirrim. Mëngjes, Mirë mëngjes Albert. mëngjes juve. A ke flet, a ke pushua? Bukur mirë, bukur mirë. A, një më vjen mirë. Unë jam Giza dhe jam bashkë me Gencin nga programi i mëngjesit në Radio Dukagjin. Po Giza, mëngjes juve. Mirë mëngjes, mirë mëngjes. Po i puna. Mirë, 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 mirë. Shto si mëngjes mo, si mëngjes mo. Klaj, klaj, tu kry punë ka dalë. Ka dal dale. Po jo zakonisht jam ndaj ditë e tjere, po juve kush jam ndaj. Valloj po besoj Sot që ti, është sot është detyra jote sot më na nres ditën. A dhe dim se të kena thira, po ta merr mendja, heqa. Po, po veç në sy ka shtinë e kush, në sema, po. Po vallaj, çashtu është. Sot e Kush, a? kena një rubrik, Kush, kush? Çfarë rubrike? kush po ma kryen këtë punë sot? E kush po ta merr mendja që të ka delegu punë ty? Po, Allah, e se di. S'ki faj. Jo, nuk i faj. Kena sa, nuk kjo, në shak. Qa the? Nusja ose naj shok. Musi ose në shok. Vallaj në Albert, apo? Po. Pak Po. kena një do fjalë që e lazdru kohëve të fundit. Ho. Po, Allah, po shpizim dhe kohët. Je lazdru ka puna. Sidomos në raport me babën, një farë maska, diçka do maska. S'po i dezinfekton ti? Aha, aha, aha. Aha. Okej. Kush i ka dezinfektu në fillim që ato maska? Po, Allah, në fillim unë, se na kema të para si terapinë, në fillim unë, tash pak ma shumë po me rezolvin, në me punë. Po, a pse ti, a qa, qa u lodhe, a qa u bo? Jo, jo, nuk u lodha unë, po tash e kam marrë pak ma shumë përgjegjësi për ide, unë zakonisht po merrem me fëmijë, me klient, ai po merret me pastrim, si të çështë. E, vallaj tash dush me ndru pak i farë. Ka thirrë vllau yt nga Suedia Jetoni. Okej. Edhe ai tha, thuni vllau tem, mos t'ja lëm fort babës ato me dezinfektu, tha po le ti merr, le ti dezinfekton. Se dhe baba u lodh. Kismet, kismet, tash do të më marr si përgjegjësi shtesë. Si përgjegjësi shtesë, qa ashtu? Me klient merrem unë e Genci që don, a a don? No, jo, jo mundi mu marr me klient, veç le të na veç bisedojmë terapi terapia sholle edhe. Kështu që m'ja nisë më marrë me këtë punë prapë. Po po gjithsesi. Mos me lon babën. Po, me sa punë. E, hajde, Faleminderit shumë juve, faleminderit, e përshëndes shumë vllahun. se- hajde, qa. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Me kam po bisedojmë? Ë, Lumja nga Finlanda. Lume, po. Ë, ë, porosia jeme është ë, për vllon banon në Turko. Edhe ma ka marr ma ka marr kerrin kerrin që një vit gati. Ma ka lënë ma ka lënë në parkim edhe nuk është të ma rregullue. E ka shu të mjeshtri dhe s'po se ka kry punën a? Parkim. Jo se ka kry punën. Leje numrin e vllahut në Edhe Viber. vllau në Finland, qysh e ka emrin vllau? Hys, Hysni. Hysni. Mere kerrin thuj edhe ndreq Po, ma po, thuj. po, normal. Po, në Turku në Finland, po, në qytet. Po. Okej. Mirë, le numrin në regji të... Të Hysnis. Ose e dërgon në Viber, ose në, në regji. Alo. Alo, mirë mëngjes. O, mirë mëngjesi. Po a flajta apo shove? Jo, jo, e mirë të qyshi. Mirë bre, mirë edhe unë, mirë është edhe kolegu jem Giza bashkë me mu këtu në Radio Dukagjin, programi mëngjesit, të të thirë live. Okej, përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje, qysh je Hysni, a je mirë? Mirë, faleminderit. Qysh po kalon Finlanda, qysh është Turkuja? Mirë ty be, mirë, mirë po kalojnë ashtu të, të mundu me me gjallë. Edhe atje që kjo të munu me me gjallë. Ku menu që veç të na. Kështu miro, shkurt e shqip. E kena një rubrik, kush po ma kryn këtë punë sot? Okej. Kush po menon që të ka thirë? Që, pse të kena thirë, fakt? Pse po menon? Vallaj, nuk i di. Nuk e S'ka faj. Ta është kallëzën Giza se dhe ki harru se mati u konë. S'mund është me ditë. A e kini veturë që një vjetë e ke marrë dikujna, se një vjetë me qu të mjeshtrin, në parking ja ke lonë. Ja, ja, nuk është e vërtet. Jo, jo, e vërtetë. Valla e lumja, a ki motor lumën? Po, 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 po. A kë ka e vërtet? Tash e di, A, po. Edhe ka i vynë vetura. Po thot e kom një porosi për vllahun, na tha lumja, tha me ma qu veturën, që se që një vjet ma ka marrë gati. E vërtet është valla, që i, që i vjet e kom parking këtu. E, qa, qysh po me tash kjo punë? Se pi vynë vetura, javën tjetër. Kësmet për zotin javën tjetër. Ama me na dërgu foto në Viber. Që u kry vetura. Edhe e ka marrë Tash, lumja. Ose si tash jam në vend punës. Jo, Okej, kur të kryet po. Po, po, si të kryet, na të kena me tirë prap javën tjetër, okej. kena me tirë. Jo që tash s'po thojna as na, jo, jo, që tash, E, a di qysh është puna këto? qysh është? Mekanikat po më rrejnë mu, unë e për rrej ato. Ta, A dhe atje po rren mekanikat edhe në Finlanda. Alloj, po. Ba, Hajtë sot, ba. hajtë nesër. Ja, sot më ka ardhë pjesa sot, ja, hajtë se nesër. Dhe javën tjetër më kry kjo punë. Besoj që po. Na Hajde, tirën Hysni. prap. Hajde Hysni të përshëndesim se Të ke fundit e thirrëm edhe mekanikat finlandisht folim. Pravo.